Mirëmëngjesi sërish të gjithëve, ja ku jemi rikthyer sërish në studion ABC-s mëngjesit. Do të ndalemi në këto momente tek shëndeti dhe më specifikisht do të flasim për fibrilacionin atrial. Çfarë është, si diagnostikohet, si trajtohet? Do të marrim gjitha me radhë. Me ne në studio është bashkuar doktori i shkencave Alfred Nona, është kardiolog në Spitalin Amerikan 1. Mirëmëngjes doktor, mirë se vini. Mirëmëngjesi, faleminderit. Për të marrë gjërat me radhë, çfarë është fibrilacioni atrial? Atëherë, fibrilacioni atrial është aritmia më e shpeshtë e zemrës. Ne kemi 30-40 lloj aritmish. Kjo prek 2% popullatës. Për të thënë në kushte Shqipërie jemi gati 60.000 pacientë që vuajnë nga fibrilacioni atrial. Kohët e fundit është rritur më tepër prevalenca, pra numri i pacientëve që kanë fibrilacion atrial. Dhe është një trend global, sepse me moshimin e popullatës, apo dhe me shtimin e polipatologjive, shtohet dhe incidenca dhe prevalenca, pra numri i rasteve me fibrilacion atrial. Fibrilacion atrial është një takiaritmi, ndo njëherë mund tjetë bradiaritmi. Qëfar do të thot takiaritmi? Do të thot që rajet e zemrës janë mbi 100, kjo është takikardia, dhe aritmi do të thotë që janë të çrregullta. Vetë fjala fibrilacion do të thotë çrregullim. Pra është një takiaritmi e dhomave të sipërme të zemrës. Ne kemi 4 dhoma, konkretisht flasim për dhomat e sipërme të zemrës, që duke umbur, duke u çrregulluar ritmi, umbasim kontributin e këtyre dhomave të sipërme në eficiencën kardiake, në tkurjen kardiake. Dhe umbja konkretisht është gati me 20%. Pra, nga 100% eficiencë kardiake, kalon në 80%. Por, shumica e pacientve këtë e suporton, sepse 80% bën punën e vetë. Ndërsa, pacientë që kanë, që janë të moshuar, që kanë problematikat të tjera kardiake, ajo 20% normalisht u duhet dhe mund të shprehet fibrilacion atrial me simptoma më të rënda. Ky është fibrilacion atrial. Nëse një pacient ka probleme të tilla, disa nga simptomat, shenja që ai ta kuptoi që duhet i drejtohet mjekut më patjetër. Atëherë, është shumë e rëndësishme, duhet të thënë që gati një gjysmë e pacientëve për fat keq nuk kanë simptoma ose kanë simptoma të lehta që nuk arrin ta identifikojnë që vuajnë nga kjo aritmi. Dhe problemi mallor i kësaj aritmie është që pesfishon rrezikun për stroke, pra për infarkt cerebral, për paralizë në gjuhë popullore. Dhe, për fat keq, në Shqipëri ndodh rregullisht që pacientët paraqiten në strukturat neurologjike duke psuar infarktin në trup, duke u paralizuar dhe kanë këtë aritmi që nuk e kanë ditur, apo dhe nëse e kanë ditur, nuk e kanë kuruar me olluset e gjakut, ashtu si që duhet kuruar. Dhe, duhet thënë që për pacientët që kanë simptoma, pra ata që ndjenjë simptoma, pjesa tjetër e pacientëve, simptoma kardinale, kryesore, është palpitacioni. Palpitacion, çfarë do të thotë? Ne të tre po diskutojmë, normalisht nuk e ndjejmë rajet e zemrës. Kur ne fillojmë i ndjejmë rajet e zemrës, kjo quhet palpitacion. Dhe palpitacioni mund të jetë aritmik ose ritmik. Pra, mund të jetë i rregullt ose i çrregullt në rastin konkret nga fibrilacioni atrial. Dhe është simptoma kryesore e të gjitha aritmive. Pra, ne kemi 30-40 lloj aritmish, të gjitha japin palpitacion. Dhe është detyrë e mjekut e kardiologut të identifikojë nga cila aritmi vuajmë. Pra, palpitacioni është simptoma kryesore, dispnea, marrja e frymës, mosmbushja me frymë, është një simptom tjetër kryesore, sidomos kur kemi takiaritmi. Zakonisht, fibrilacioni atrial shprehet me rrahet të shpejta të zemrës. Do një herë rrahet mund të jenë dhe jo shumë të shpeshta, sepse pacienti merë disa medikamente që kurohet për problematikat të tjera, duke qënë se zakonisht prek të moshuarit, gati 70% e pacientëve me fibrilacion atrial janë, të themi, mbi 65 vjeç, apo mbi 65 vjeç, dhe simptoma tjetër ishte dispnea. Një simptom tjetër mund tjetë vertigjine, pra marje mëndsh, këputje, lodhje, asteni, debolesë, lipotimi. Lipotimi është ajo që arrim dhe mund të finalizohet me umbje të vedijes. Pra, janë ato simptomat para se ne të arrim në umbje të vedijes. Dhe gjithashtu, ndonjëherë pacientët mund të kenë prekordialgji, pra dhimbje krarori të ngjashme me anginën apo me infarktin e miokardit. Dhe ndodh rëndom, shpesh pacientëve u thuhet që ka fibrilacion atrial,
ndodhë rëndom në Shqipëri dhe mendohet që kanë probleme me koronaret, pra kanë koronaropati, ngushtim të enëve të gjakut. Korelimi është shumë i dobët, pra është më tepër rastësor, nuk do të thotë që ke fibrilacion atrial dhe ke probleme me koronaret. Korelimi është diku tek 10-15% dhe jo më tepër. Këto janë simptomat kryesore. Ndërsa, përsa i përket diagnozës, si ne arrim që të kuptojmë që pacienti ka fibrilacion atrial, normalisht anamneza e ekzaminimi objektiv na ndihmon dhe na drejton, kur auskultojmë zemrën, kur shohim pulsin e pacientit, por ajo që bën diagnozë është elektrokardiograma. Elektrokardiograma është shiriti i zemrës që përdoret në gjuhë popullore dhe identifikon me saktësi 100% nëse kemi apo nuk e kemi fibrilacion atrial, të paktën ato momente, sepse fibrilacion atrial mund të jetë në momente ekziston, në momente të tjera nuk ekziston. Elektrokardiograma është e rëndësishme sepse shikon jo vetëm që kemi fibrilacion atrial apo jo, por edhe nëse frekuenca kardiake, pra rajet e zemrës, janë të larta apo janë të ulta. Dhe identifikojmë ndonjëherë dhe shkakun pse kemi fibrilacion atrial, sepse aty mund të shikojmë ndryshime iskemike, për shembull tek elektrokardiograma. Bëjmë ndonjë analizë laboratori, analiza të tiroides, të elektroliteve, sepse këto janë shkaqe që mund ta shkaktojnë fibrilacionin atrial. Bëjmë, themi, analiza të tjera për sa i përket funksionalitetit renal, për dozimin e medikamenteve, apo dhe ndonjë gjak komplet. Gjithashtu, për të thelluar, kryet dhe ekokardiograma. Ekokardiograma stratifikon dhe parashikon si do evoluoj pacienti me fibrilacion atrial. Shikon gjitha strukturat kardiake, valvulat kardiake, seksionet e djata, seksionet e majta, dhe na jep një informacion dhe për shkakun, pra përse i ka ndodhur pacientit fibrilacioni atrial. Në rastet veçanta, ne mund edhe të thellohemi, por në shumicën e rasteve, anamneza, ekzaminimi objektiv, EKG-ja, EKO-ja, mbarojmë punë, si të thuash, arrim që të kryojmë atë çfarë pacienti ka. Do njëherë mund edhe të thellohemi. Thellimi është me provë ushtrimore, me korotak, apo koronarografi, kur ne dyshojmë fortësisht që është shkaktuar nga problemet, themi iskemike, nga problemet me koronaret. Por zakonisht mbarojmë punë me ato ekzaminime që u thash më parë. Doktor, ju e përmendët pak më lartë që pacientët që mund të kenë këtë smundje mund të rrezikojnë strokun, por vetëm strok apo kanë edhe pasoja të tjera? Atëherë, stroku është kryesori. Ne kemi një 5 fishim të verifikimit të strokut në sajt të kësaj aritmie, sepse për fat keq, duke humbur kontributin atrial, pra të llomave të sipërme, që nuk të kurren ashtu siç duhet, pra kemi çrregullim dhe mos të kurje të llomeve të sipërme, në një strukturë anatomike të veçantë që quhet aurikula e majtë, formohet gjaki i piksur dhe ky mund të niset nga formohet tromb dhe shkon në tru në shumicën e rasteve, në 70% e rasteve shkon në tru dhe jep strok. Në 30% e rasteve mund të shkoj të embolizoj një embolizim sistemik e themin, pra zakonisht shkon tek gjymtyrët inferior. Por nuk është vetëm ky si pasojë. Kushton gjymtyrët inferior që ndodh? Jep iskemi akute të gjymtyrë inferior. Në qofë se ne nuk ndërhyjmë, po, nuk ndërhyjmë rezikojmë prejnë në këmës, në qofë se nuk ndërhyjët në ko... Janë këto rastet që duhet vendosë qërape, gjërët se natyra? Jo, ajo është nga variqet, është gjithë tjetër, sepse variqet kanë të bëjnë me sistemin venoz dhe sistemin venoz si përfajsor, ndërsa konkretisht flasim për sistemin arterioz dhe që është gjithë tjetër. Rezikojnë përveç se strokut, pra në 100 pacient që pësojnë strok, 20 apo 30 kanë si shkak vetëm këta aritmi, pra një numër jashtë mase i lartë. Dhe jo vetëm është strok përqindje shumë e lartë, por ka vdekshmëri dhe më të lartë, ka dhe invaliditet më të lartë si strok në krasim, pra paraliz në krasim me... Ka që agresiv është? Po, është agresiv dhe ajo që është më interesantja është totalisht i parandalushëm me medikamentet që ekzistojnë sot. Dhe atë që u thashtë edhe më përpara, nga që pacientët nuk identifikohen apo kurohen dhe keq, arrin që t'jenë paralizuar dhe zbulohet mbrapa që këta kishë... E shmangë këtë gjënë, e shmangë. E shmangë totalisht me medikamentet. Totalisht nuk mund t'a themi që e zerojmë me medikamente, por e reduktojmë në mënyrë të rëndësishme. Që është ajo që ju e quani strategjia e kontrolit të ritmit? Jo, strategjia e kontrolit të ritmit është diçka tjetër. Për para se të arrijë tek ajo, duhet të thuaj edhe simptomat e tjera që jep fibrilacioni atrial.
jep strokun që është kryesori, por jep edhe vdekshmërinë më të lartë, nëse gjithmonë nuk urohet, nëse nuk trajtohet, nëse ne e lëmë në gjendje natyrale. Jep insuficiencë kardiake. 10-30% e pacientëve që kanë fibrilacion atrial mund të komplikohen me insuficiencë kardiake. Jep deklinimin kognitiv, pra demencë vaskolare, si demenca Alzheimer që pak a shumë besoj të gjithë e kanë dëgjuar. Gjithashtu, 20% e pacientëve që kanë fibrilacion atrial mund të kenë depresion. Dhe, gjithashtu, cilësia e jetës është shumë e dëmtuar tek pacientët që kanë fibrilacion atrial, në krahasim me pacientët që nuk e kanë fibrilacion atrial. Dhe një diçka tjetër, që 10-40% e këtyre pacientëve brenda një viti shtrohen në spital për tu konvertuar në ritëm normal, për tu ulur frekuenca kardiake, apo për komplikanca të lidhura me fibrilacionin atrial. Dërsa, për t'ju kthyer pyetjes që më that pak më përpara, në qoftë se ne kemi një pacient me fibrilacion atrial, normalisht do vendosim, do ta kthejmë në ritëm, apo do i kontrollojmë frekuencën kardiake. Strategjia e kontrollit të ritmit, pra ta kthejmë, ta kardiovertojmë, është termi shkencor, do të thotë që ne e kemi në fibrilacion atrial, do ta çojmë në ritëm normal. Kjo bëhet tek pacientët që kanë epizodin e parë, që epizodet i kanë shumë të rralla, nuk i kanë shumë të shpeshta, që nuk kanë një dëmtim strukturor të zemrës, që ja vlen baraqëran që ne ti kardiovertojmë këta pacient. Dhe kardioversioni bëhet nëpërmjet kardioversionit farmakologjik me medikamente, kardioversionit elektrik, elektroshoku, dhe kardioversioni farmakologjik normalisht janë 4 medikamente konkretisht, është amiodaroni, flekainide, provafenoni, vernakalant ka dalë kohët e fundit, përdoren në formë endovenoze, apo dhe tableta nga koja, dhe normalisht është detyre kardiologu të identifikoj në cilin pacient të përdorim cilin medikament, sepse normalisht to kanë dhe efekte anësore. Dhe normalisht është temi personalizojmë pak terapin. Dhe është, kjo është në mod, dhe themi, në mjekësi. Italianët kanë një shprehje, abito su misura, pra ne ti bëjmë kostumin në bazë të matjeve trupore që ka pacienti. Gjithashtu, në qoftë se kanë kaluar mbi 48 orë, qofse pacienti ka instabilitet hemodinamik, pra është keq, nuk mund të suportojë që ka ne dëmtime. Në qoftse e dëmtojnë, në qoftse e dëmton fibrilacion atrial, pra i kompromenton hemodinamikën, i ul tensionin, i përkeqëson oksigjenimet e gjakut, ne i bëjmë elektroshokun. Apo dhe kanë kaluar mbi 48 orë, pra pacienti ka mbi 48 orë me aritmi, atëherë zakonisht preferohet kardioversioni elektrik. Elektroshoku që shifet shpesh nëpër televizione. Dhe u pa për fatkeq edhe në ndeshje me Danimarkën, atë që diskutonin pak edhe përpara, por në rastin e Christian Eriksen, aty bëhet defibrilim. Pajisja është e njëjtë, nuk ka as edhe një ndryshim. Defibrilimi çfarë do të thotë? Që ne nuk shtypim një tast që quhet sinkronizim. Pra ne defibrilojmë pa e sinkronizuar pajisjen e defibrilatorit. Dhe në rastin e tij u bë, sepse ai ishte përballë një takikardie, probabilisht takikardie ventrikolare pa puls, apo fibrilacion ventrikular, që janë ritme agonike që nëse nuk ndërhyet, pacienti pushon konkretisht zemë, ka arrest kardiak dhe umbjetën. Po në rastin ton, për shumë? Në rastin ton është ndryshe, dhe unë këtë e hasë shpesh me pacientët, kur i thuaj pacientit që mund të tentoj me këtë alternativën tjetër, kur nuk ka funksionuar medikamenti, e kam pak të vështirë, sepse imaginojnë gjithmonë këtë që shojnë në për filma, që pacienti po umb jetën dhe unë po i bej elektroshokun dhe po i shpëtoj jetën. Në rastin konkret, ne e kemi në një lloj ritmi, do ta kalojmë në një ritëm tjetër. Pra, e kemi në ritëm të çrregullt, do i rregullojmë ritmin. Dhe kjo quhet kardioversion. Dhe ne sinkronizohemi, është shumë detajiste si gjë, sinkronizohemi në fazën e ripolarizimit, depolarizimit të qelizës kardiake. Normalisht nuk po hyn detaje sepse është pak e vështirë. Thjesht ne shtypim një tast, sinkronizohemi që ne kur kardiovertojmë mos të shkaktojmë ne aritmi mallore. Ato dy aritmit që unë ju përmenda më përpara. Dhe nuk ka rreziqe përsa i përket kardiovertimit. Pra, nuk është se po humbim jetën dhe po shpëtojmë. Dhe ka disa rreziqe të vogla, që normalisht i ka si procedurë, po janë rreziqe të vogla. Kjo është strategjia e kontrollit të ritmit.
Domthonë nuk ka nevojë të vendosësh aparaturë e gjërat së natyrës. Thjesht janë ose me ilaçe ose do ketë ose medikamente. Ekziston edhe një ablacion, pa ablacionin do mundohemi ta përmendim. Është një teknikë tjetër që bëhet, nuk bëhet në akut, nuk bëhet në urgjencë, nuk bëhet në E kuptoam, planifikohet. Po, planifikohet me qetësi. Po, se përmendëm këtë kontrollin e ritmit, strategjia e kontrollit ritmi, po kontrolli i frekuencës kardiake. Në qoftë se ne vendosim që ai pacient do ngelet me aritmi. Pra, ose ne kemi tentuar disa herë e kemi se këta pacient për fat keq u ri përsëritet aritmia. Ri paraqiten në urgjencë apo në kardiologji pas disa kohësh, kohë shumë të shkurtra, pas një muaj, apo ka një dëmtim të atriumit të majt, aty ku gjenerohet, aty ku fillon ku është gjeneza e aritmisë, apo kanë dëmtim strukturor të zëmrës, nuk ja vlen bara që ran, që ne të insistojmë me kontrollin e ritmit. Pra ti kthejmë gjithmonë në ritëm normal. Por i lëmë me aritmi dhe i hulim frekuencën kardiake dhe i japim ulluz gjakun normalisht sepse është problemi madhor i strokut. Dhe kontrolli i frekuencës bëhet me disa medikamente që janë shumë më të qetë se sa antiaritmikët që ne përdorim më përpara për kontrollin e ritmit. Dhe bëhet me beta, janë tre klasa medikamentesh, është dhe një i katër mund temi, bëhet me beta blokusët, që janë medikamente që ne i përdorim, ja doperojmë normalisht në gjitha problematikat kardiovaskulare. Nuk ka një problem zemre ku nuk përdorim beta blokusët. Dhe alternativ tjetër janë kalç antagonistët, verapamili, diltiazemi, përdorim dhe digoksinën dhe kombinimin e tyre. Dhe edhe këtu, normalisht duhet të bëjmë atë që ta personalizojmë terapinë. Duhet të identifikojmë cili medikament i shkon atij pacienti. Do njëherë bëjmë dhe kombinim, si armë fundit përsa i përket, si fishek i fundit përsa i përket medikamenteve, kemi dhe amiodaronin, por amiodaroni ka efekt anësore ekstrakardiake, nuk na pëlqen shumë që ta shtojmë për të hulur rrahet e zemrës, e përdorim vetëm për të konvertuar zakonisht. Në rastet veçanta, jashtë i kemi parë, radhë dhe andej, për fatë mirë, ne bëjmë edhe një djegje të një nyje të sistemit elektrik të zemrës dhe vendosim një bateri që quhet pacemaker. Janë raste shumë të rralla, kur nuk na funksionojnë këto 4 medikamente ose këto 4 klasa medikamentesh që unë ju thash më përpara. Realisht, janë raste shumë të rralla, edhe jashtë i kemi parë shumë. E përmendëm shumë shpesh pjesën e holluesve gjakut, po kur rekomandohet përdoren dhe pse përdoret holluesve gjakut? Atëherë, antiaritmikët, duhet t'ju them një diçka para se të arrim të kjo. Strategjia e kontrollit të ritmit, tek i njëjti individ, po marr rastin tim, unë jam me fibrilacion atrial, dhe i kanë të vështirë dhe pacientët kur ja u shpjegoj këtë gjë. Unë jam me fibrilacion atrial, unë me ritëm normal, unë me kontrol të frekuencës kardiake, jetëgjatësia e të dyja strategjive është e njëjtë. Dhe incidenca, pra verifikimi i paralizës, është e njëjtë. Ka studime pa fund në këtë sens. Atëherë, logjika të çonë, si ka mundësi, ky që ka ritmin, me fjalë unë me ritëm normal, nuk duhet jetoj më gjatë, kur ritmin unë e kam të çrregullt dhe më hulen rrahet e zemrës? Për fat keq, avantajji që unë kam nga ritmi normal, ma anullohet nga antiaritmikët që unë përdor. Antiaritmikët janë proaritmik, nuk janë medikamente shumë të menaxhueshëm. Dhe ndonjëherë na humbin jetën e pacientit. Pra, barazohen këto dy strategji. Por, është shumë e rëndësishme, se ja u thash në fillim që fibrilacion atrial rrit mortalitetin. U thoni atëre, janë dy gjëra që nuk shkojnë. Dërsa unë, me ju, unë kam ritëm normal apo ndonjëherë e kam frekuencën e menaxhueshme. Ju s'keni fare aritmi. Ju normalisht, në qoftë se unë nuk kurohem, unë kam mortalitet më të lartë në krahasim me juve. Sepse ju s'keni fare, ju ritmin e keni të rregullt dhe s'përdorni antiaritmik. Pra unë, për të mbajtë ritmin si ju të rregullt, duhet të përdor antiaritmik. Pra ma anullon antiaritmiku avantajin që unë kam. Nuk e di sa arrita ta shpjegoj. Përsa i përket holluesve të gjakut, këta janë salvavita, këta shpëtojnë jetën, këta reduktojnë atë strokun, që thash në 100 veta, 20-30 kanë strok, se nuk bëjojnë piksjen. Po, parandalojnë piksjen e gjakut që formohet në një struktur anatomike që quhet aurikula e majt në shumicën e rasteve. Dhe holluesët e gjakut, jo vetëm reduktojnë në mënyrë të rëndësishme, themi, strokun, pra infarktin cerebral, por përmirsojnë dhe jetëgjatësin, shtojnë dhe jetën me 26%. Tani, holluesët e gjakut duhet përdoren edhe në fazën peri
Pra, në fazën gjatë, jemi me ritëm të regull, me ritëm të çrregull, do sistemojmë, edhe në fazën post. Pra, pasi ne e kemi kaluar epizodin e fibrilacionit atrial. Përdoren pandales, apo ka një moment që stopon? Pyetje shumë interesante. Atëherë, në qoftë se pacienti, ne kemi një sistem pikëzimi, që quhet CHADS VASC Score. Qoftë se pacienti, dhe gjitha këto sigla, CHADS VASC Score, janë sigla sëmundjesh, përfshirë dhe moshën e pacientit. Qoftë se pacienti ka një apo dy pik nga këto mashkulli, apo dhe femra i shtohet një pik tjetër, atëherë, duhet të ollohet gjaku përjetësisht. Gjithmonë. Sepse edhe kur ne e kthejmë në ritëm këtë pacient, dhe këtë për fat keq e keq kuptojnë dhe kardiologët, mendojnë që e kthyen në ritëm pacientin, nuk ekziston më rreziku i verifikimit të stroke, okay. Sepse thot është në ritëm normal tani, nuk duhet i ndodhin. Kjo gjë ka ndodhur edhe në Europë para shumë kohësh dhe mendoni që ne e kthyem në ritëm nuk ka më rrezik. Mirë, po verifikoheshin stroke-et. Dhe u pa që shumë nga këta pacient, dhe u tha që 50% nuk kanë simptome, kanë fibrilacione atriale silente, pra që ndodhin gjatë natës, që ndodhin gjatë ditës, që nuk i perceptojnë, nuk i kapin. Dhe ne këto i kemi parë me holter, ose është një pajisje që vendoset në lëkur, kjo që ndronë dhe 2 vjetë ndonjëherë, dhe registronte, kështu që tani është modifikuar. Në qovë se pacienti ka këtë sistemi pikëzimi, CHADS VASC Score, një apo dy, një mesatarisht të rekomandohet ollusi, dy fortësisht të rekomandohet, atër do vazhdojmë regullisht me ollusit e gjakut. Në qoftë se ka një sistem pikëzimi që është 0 apo 1 në rastin e femrave, nuk ka nevoj për ollus gjaku. Ollusi gjakut nga këthimi në ritëm normal, jepet vetëm për 4 javë. Pra, i bëm kardioversionin me medikament, i bëm kardioversionin elektrik, vetëm për 4 javë. A i që ngelet me aritmi, a i regullisht. A i nuk hynë në këtë është qartë. Kategori. Pra, edhe këtu ka një lloj personalizimi. Po, kuptoj. Përse përdoret profilaksia? Atëherë, pyetja që më bën shpesh pacientët. Do shërohem unë nga fibrilacioni atrial? Fibrilacioni atrial shërohet vetëm në raste kur ka një shkak të mirë identifikueshëm, ka çrregullim elektrolitesh për motive të tjera, ka tireopati, apo ka ndonjë shkak të identifikueshëm, sepse fibrilacioni atrial nuk kurohet fare mirë sot, kurohet fare mirë, por nuk mund të themi që shërohesh, sepse fibrilacioni atrial janë raste shumë të rralla që është episodi i parë dhe i fundit. Në shumicën e rasteve ripërsëritet, recidivon. Kjo ripërsëritja na bën që ne të përdorim këto antiaritmikët, pra të përdorim profilaksin. Antiaritmikët janë pak a shumë ato që ju thash për këthimin në ritëm normal, por ne i mbajmë, themi, në afat gjatë. Antiaritmikët është amiodaroni, është flekainide, është propafenoni, është sotaloli dhe dronedaroni. Dhe këta nuk është se pacientët normalisht pretendojnë i jepet këj medikament, mendojnë që do të harrojnë aritmin. Në hipotezë më të mirë, amiodaroni na mbron në 70% të rasteve, në një vit për mos ripërsëritje të aritmisë. Flekainide 60, propafenoni 50%, sotalori 20%, dronedaroni që nuk ekziston dhe në Shqipëri 36%, por në fakt doli fiasko si medikament, nuk është se funksionon shumë. Pra, edhe medikamentet që ne përdorim, na mbrojnë në mënyrë mesatare, për mos e ripërsëritje të aritmisë. Dhe pacientët që kanë fibrilacion atrial, mësohen me këtë gjë dhe mundohen që të adaptohen kësaj gjë. Në rregull. Doktor, çfarë roli ka ekokardiograma transesofageale? Ekokardiograma transesofageale është jo ekoja normale që gjithë e njohin, që bëhet në toraks, në lëkur, por bëhet me sond. Ne shkojmë, është si gastroskopia. Është me kamera. Po. Si gastroskopia, ne i afrohemi zemrës, pjesës posteriore, pjesës pasme zemrës, dhe i shikojmë strukturat anatomike me detaje. Konkretisht shikojmë aurikulën e majtë, sepse 90% e gjakut të mpiksur që shkaktohet nga kjo aritmi, formohet në këtë zonë anatomike, që ne nuk e shojmë me ekon normale, dhe e shofim me ekon transesofageale. Shofim ka, apo s'ka gjak të mpiksur, brënda të kjo struktura anatomike. Apo ka tendencë për të formuar. Kemi disa arrim të identifikojmë me disa mekanizma në përmjet ekos, që edhe kur nuk është formuar, ka tendencë për të formuar.
Dhe ekoatransvezagale është shumë e rëndësishme për të përshpejtuar procedurën e kthimit në ritëm normal. Nën 48 orë, ju përmenda për para të 48 orëshin, pra 2 ditë, dikur ka qenë 72 orë, tani është modifikuar, është quar 48 orë. Përse është marë si kriterë? Është marë si kriterë sepse nga koha e aritmis, nisi aritmis, deri në formimin e gjakut të mpiksur, është parë që duhen pak a shumë 2 ditë, duhen më pak se 2 ditë, dhe e kanë marë këtë kriterë ore, e kanë quar, ok, 48 orë. Pra, edhe në qofë se neve nga kap aritmia, nuk do të që automatikisht u formua gjaku impiksur, do koneve të formohet. Dhe në 48 orë, pra më pak se 2 ditë, nuk na duhet ekoja me sondë, ekoja transesofagale. Na duhet tek pacientët që janë mbi 48 orë, dhe ne kemi vendosur që këtë pacient ta kthejmë në ritëm normal. Dhe këtu kemi dy strategji, që mund të bëhen fare mirë dhe në spitalet rajonale të Shqipërisë. Strategji e parë, që rekomandojnë nga guidelines europiane, tek ato struktura spitalore, që nuk kanë këte ekomesonde, për fatë keqë në Shqipëri egzistojnë, atëherë ne ollojmë gjakun e pacientit, pra japim këto ollus të gjakut, që ju thashme për para, kemi ollus gjakut vjetër të rinjë, mund të argjojmë një emision tërë për ollus të gjakut. Japim ollus të gjakut për të paktën 3 javë, por edhe më shumë se 3 javë, dhe atëherë ne bëjmë goditjen elektrike, sepse kardioversioni me medikament nuk funksionon, funksionon shumë pak pas 2 ditëve, funksionon ato orët e para, funksionon shumë pak pas 2 ditëve. Dhe qoftë se struktura ka ekomesond, ne përshpejtojmë, nuk presim ato 3-4 javë, i bëjmë ekomesond, shofim që s'ka gjak të mpiksur në brëndësit zemrës, ne autorizojme të i bëjmë goditën elektrike, elektroshok, e këthejmë në ritëm. Pra, përshpejton procedurën, sepse kjo java që kalon, ne përdorim një terminologi që është e tilë, fibrilacion atrial gjeneron fibrilacion atrial. Pra, zëmra mësohet me aritmin, po kaloj sa më shumë ko, më shumë mësohet ajo me aritmin, sepse ka një rimodelim elektrik, mekanik, anatomik, tek atrumi i majtë, tek kjo lomza ku gjenerohet aritmia. Sa më shumë ko kalon, më poshtë bie probabiliteti që dhe ne kur i bëjmë elektroshokun t'ja dalim, se mund dhe të falimentojmë. Në faza fillestare, arrin 99% elektroshoku funksionon gjithmonë. Qofë se ka kaluar 6 muaj, mund të temi 67% t'ja dalim. Pra, tentojmë, por nuk është të thënë që t'ja dalim. Sepse, si të tuash, e mësoj rrugën e gabuar zëmra. Rimodelimi elektrik, beri që ajo të vazhdoj me aritmi. Dhe mos të doj me të kthehet aty ku duhet kthehet. Si të tuash, Tiranë-Durrës nuk bën autostradën, po i bje nga ndroqi. Edhe mëson këtë rrugë dhe i bje gjithmonë nga kjo anë tjetër. Shumë interesant dhe mënyra si shpjegoni ka qëthjesht për të kuptuar. Terma, mjekësia është që... është po mundohen, por normalisht me i fjallë... Do mëndojsh prapë, se unë do themi gjithë se kuptoj që qëfar është ablacioni i fibrilacionit? Përsa i përket ablacionit, diri më tani të gjitha gjërat që janë thënë bëhen në Shqipëri. Ablacioni nuk bëhet. Por, po ju them gjën e parë, zakonisht unë pacientëve të mi ju them, edhe nëse bëjmë ablacionin, jetë gjatësia nuk i ndryshonë. Kur them këtë gjë, e anullojnë të gjithë, zduan më të jadim për ablacion. Por, dhe ablacioni ka benefitet e veta. Në krasi me antiaritmikët që ju thashë që përdoren për profilaksi, është më mirë, është më mirë. Medikamentet për profilaksi përmirsojnë vetëm cilësin e jetës, jo sasin e jetës. E njëta që dhe ablacioni. Ablacioni nuk përmirson, dhe i tani, po mundohen elektrofiziologët, elektrofiziologët janë elektricistët e zëmrës. Zëmra nuk është më si që njojnë në Shqipëri, që është një figurë specialisti. Ne jemi 4-5. Është hemodinamisti, ai që meret me koronarët, është elektricisti, kjo që meret me elektrofiziologjin, është kardiologu klinik, si dikur me tensione me elektroradiogram, është kardiologu imagjerik me eko, me eko me sond semi-invaziv, apo kardiologu intensiv. Jemi 5 figura. Elektrofiziologu tentojnë
që të duke bërë ablacionin të zgjatet jetëgjatësia. Ablacioni është një teknik, ne futemi nga arteria femorale, shkojmë në zëmër, shpojmë një septum, pra bëjmë një vrim, krijojmë një vrim në zëmër, me fjale krijojmë ne në mënyrë artificiale, shkojmë në atriumin e majt, aty ku është kjo struktura anatomike që gjeneron aritmin, pikset gjaku, që gjeneron aritmin dhe në pikset gjaku diku tjetër. Ne aty bëjmë një izolim, izolojmë 4 venat pulmonare që vinë nga mushkëria, sjedhin gjakun e oksigjenuar. Kjo është operacion? Është ndërhyrje, po. Është ndërhyrje që e bën kardiologu, jo me çarje. Pavarësisht nuk është me çarje. Nuk është me çarje. Ekziston dhe ablacioni, themi, nga kardiokirurgët. Ekziston dhe një lloj ablacioni, po bëhet shumë rrallë, realisht bëhet shumë rrallë. Pra, ne shkojmë aty, izolojmë këto 4 venat pulmonare, dhe ndonjëherë bëjmë edhe ndonjë prerje lineare, në përmjet radiofrekuencës, krioablacionit apo lazer, ka teknika të ndryshme për të bërë ablacionin, bëjmë disa prerje në strukturën e atriumit të majtë, për të izoluar, për të prerë rrugën kësaj aritmisë. Mundohemi ta izolojmë. Duke bërë djegje, normalisht ne kriojmë tesut cikatricial, që nuk është inert, nuk përçon sinjal elektrik. Muskuli, zëmra, përçon sinjal elektrik. Dhe ablacioni përmirëson cilësin e jetës, përmirëson simptomat, përmirëson tolerancën ndaj efortit, ndaj sforcimit, por nuk shton jetëgjatësinë, apo të reduktoj strokun. Dhe ka dhe rrisje, është procedurë, 2 në 1000 mund të humbin jetën, 4-14% janë efekte anësore të leta dhe të rënda, 2-3% janë efekte anësore të rënda, tamponim kardiak, fistul, kur ne kalojmë që pojmë bëjmë një komunikimi disë hatrumit dhe ezofagut, apo venat pulmonare që mund të ngushtohen, apo ndo një pneumotoraks. Pra, është ndërhyrje, është e vetë me gjë që nuk bëhet. Edhe një gjëtjë dhe që nuk ju thash për kjo aurikola, mund edhe ta mbyllim. Mbyllet nga kirurgët, kur shkon pacienti bën operacion për valvur, për bypass, ka dhe historik në anamnezë që ka pas këta aritmi, i thuet kirurgut, ma mbyllni, sepse aty gjeneron pjesa me madhe e gjakut në pikë, ju thasht 90%. Pra, a i e mbyll. Dhe mbyllje ne e bëjmë kur kemi kundër indikim absolut për të marrë ollusët e gjakut. E marrësh. Doktor, të falenderoj shumë. Nderi ti. Je mirëpritur. Ishte kënaqësi që ishit me ne. Nderi ti.